Sipas Eurostatit rezulton që 31% e ekonomisë shqiptare shkon për ushqim, që është një shifër e lartë, ndër më të lartat në Europë, krahasuar me mesataren e Bashkimit Evropian, që i referohen për saktësi 6.3%. Por çfarë do të thonë këto shifra për ekonominë, për nivelin e rrogave, për shtrenjtinë e produkteve ushqimore? Ne do të ndjekim një insert dhe më pas do të diskutojmë me të ftuarit në studio dhe përmes lidhjeve drejt për drejta. Si pas Eurostat, shpenzimet nominale për ushqime të matura si pas standartit të fuqisë blerse, në Shqipëri ishin sa 31% e prodhimit të brendshëm bruto, ose asaj që prodhon ekonomia në një vit, në 2022-shin. Kjo shifër është më e larta në Europë dhe shumë tepër se sa mesatarja prej 6.3% e prodhimit të brendshëm bruto të Bashkimit Evropian. Pas Shqipërisë, në vend të dytë është Mali i Zi me 22.7% të prodhimit të brendshëm bruto, e ndjekur nga Bosnjë-Hercegovina me 20.7%, Maqedonia e Veriut me 20.6% dhe më e ulta në Serbi me 14.5% të prodhimit të brendshëm bruto. Në këtë grafik, të dhënat për Kosovën mungojnë. Për buke drithra në Shqipëri shpenzohet 4.3% e prodhimit të brendshëm bruto, nga 1.1% që është mesatarja europiane. I dyti pas nesh është Mali i Zi me 3.4%. Për qumësht, djath dhe vez, shpenzimet janë rekord. Gjithashtu shpenzohet edhe për fruta e perime, kryesisht edhe për mishin në të cilin Shqipëria kryeson me shpenzime që arrin në 6% të prodhimit të brendshëm bruto. Ndërsa për peshkun, shpenzimet janë sa 1.1% e PBB-së. Rikthehemi në studio për të biseduar me të ftuarit tan. Ju prezantoj me Djamila Leka, gazetare ekonomie në Skan TV. Mirë se vjen Djamila. Faleminderit, mirë se u gjeta. Gjithashtu me ne është Kumrie Zyka, ekspert e punësimit dhe Zika. Të kërkojnë ndjesë dhe gjithashtu sot vjen për të folur edhe si krye familjare, duke qenë se kjo temë ka një peshë të konsiderueshme në familje. Gjithashtu në një lidhje me Skype do të jemi me zonjën Teuta Nunaj, eksperte ekonomie. Zonja Teuta, të përshëndesim. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit dhe juve që jeni me ne. Faleminderit që jeni me ne dhe unë do doja në fakt që ta nisnim me ekspertën e ekonomisë për të folur pak edhe për të bërë një zbërthim të këtyre shifrave, sepse në Eurostat thuhet pra sipas dhënave të Eurostatit 31% e ekonomisë, pra të prodhimit të brendshëm bruto shkonte për ushqimin. Por nga ana tjetër në media është folur që harxhimet për person ose për familje është kaq. Për ta zbërthyer pak, çfarë do thonë këto shifra? Janë dy element bazë të cilët ne duhet i kuptojmë nga të dhëna që juve deklaruat që vinë nga Eurostat. E para lidhe që vëdhion është një ekonomi konsumi, pa do thot neve konsumojmë atë të shka prodhojmë. Dhe e dyta lidhet me faktin e të ardhurve të larta që neve si familje shqiptare shpenzojmë për ushqimin. Por para se të drejtohemi dhënave të Eurostatit, ne kemi edhe dhënat e Instatit, Instituti i Statistikës në Shqipëri, i cili deklaron që 20 deri në 22% e të ardhurave të një familje shqiptare, pa flasim për të ardhurat mesatare, shpenzohen për produkte ushqimore. Kjo tregon në këtë rast, edhe nëse do të analizojmë aspektin shkencor tek nevojat e Maslow që trajtohet kaq shumë herë, ne jemi akoma tek nevojat minimale. Ku nevojat minimale në këtë rast është ushqimi bazë. Dhe kjo në këtë rast tregon ende, jo vetëm që Shqipëria vjen të jetë një ekonomi tranzicioni, edhe pse kemi 33 vite që kemi të kaluar ekonominë e centralizuar, por një kohësisht një ekonomi e dobë, e cila ende nuk po sjell mirëqenie për popullatën edhe për banorët e vendit. E qartë. Pra, kjo do të thotë që ne aktualisht një pjesë e mirë e shqiptarëve punojnë vetëm për të ngrën, apo jo, Djamila? Kjo është mase sakt dhe është një nga të dhënat dhe konkluzionet që vetë Instati ka nxjerrë dhe vazhdon të nxjerrë për një periudhë kohë shumë të gjatë, sidomos gjatë 2023-shit që shqiptarët kanë harruar argëtimin, kanë harruar udhëtimet, kanë harruar, pavarësisht se ne kemi një boom turistik, por nga ana tjetër, kjo gjë nuk reflektohet në shifrat e duhura dhe kryesojnë ushqimet dhe pijet alkoolike. Pra siç e tha dhe ekspertja që ne punojmë vetëm për konsum, vetëm siç dhe
theksoj që ne jemi një shoqëri konsumi dhe ne kemi harruar se çfarë është një mirëqenie tjetër përpos konsumit, kemi harruar. Cila duhet të ishte kjo mirëqenie? Si duhet të ishte? Argëtimi, argëtimi është një nga kryesorët që familjet shqiptare e kanë ulur nivelin e argëtimit sipas të dhënave që Instati ka publikuar të herë pas hershme, gjithashtu dhe shkollimi, kultura, etj. Që të cilat këto në përbërje të gjithë gjës kanë ndikuar negativisht gjithashtu edhe në mirëqenien e familjes, sepse ne nuk jetojmë vetëm për të ngrënë dhe vetëm për të konsumuar, ne jetojmë për të pasur një kompromis të gjithë të gjërave. Po, ndërkohë duke u ndalur, duhet të shpoj që është edhe keq menaxhimi aty të ardhurave që ne kemi. Përveç faktit që është buxheti ulët, paga e ulët e të tjerë faktor, po është keq menaxhimi dhe kultura se si ne i menaxhojmë parat që kemi, se si ne i ndajmë ato. Po, po ndërkohë duke u ndalur pak edhe tek ajo që përmendi Diamila për të folur pak edhe me ekspertë, me zonjën Nunaj, cila është kostoja po themi kostoja sociale e një shoqërie që një të tretën e buxhetit e çon për ushqim dhe sa mbetet pasaj për arsimin, për edukimin, për argëtimin. Pra cila është kostoja sociale e kësaj? Gjithmonë ose do t'i referohemi të dhënave të Instat, cilat i ka deklaruar rrethit e 2022, pra mbyllja e 2022-shit, për një individ familjar duhen rreth 25.000 lekë të reja në muaj për të mbyllur shpenzimet mujore. Bazika. Ndërkohë, nëse ne do kemi një familje me 2 persona këto shpenzime, baziket, po, kur flasim për baziket, do themi ushimet, qëran, shpenzimet minimale. Vesh bathje ndoshta, nëse mund të hyj tek baziket? Po, gjithmonë, edhe këto të gjitha, po një zë është të ullët, një përshinje shumë të ullët, pra nuk përshinje, në këtë vlerë përshinje gjithçka. Po. Atëre, sepse nëse në vetemi kemi 100% nga këto 22% shpenzohen për ushime, diferenca ndahet drita, ujë, energji, elektrike që paguhet, paguhen shpenzimet për arsimin, pra flitet për një mesatare, ka familje që nuk shpenzohen për arsimin, por shpenzohen për transportin dhe gjitha mera, flasim të gjitha zëra. Minimalisht duhet 25.000 lekë të reja për një individ që jeton vetëm. Nëse kjo familje shtohet, atëherë vlera rritet nga 62.000, 65.000 për një familje me 2 persona, deri tek 85, 90.000 dhe 100.000 për një familje me 4 persona. Flasim gjithmonë për familje të cilat shpenzojnë në mënyrë minimale mesatare, dhe jo për ato të cilat kanë shpenzimet e luksit, do të quhet mos të shtresa e mesme, të atë lejon edhe diçka më tepër. Qartë. Kjo bën diferencën. Puneve nuk të rast në nevojitën kaj shumë para. Por ndërkohë rroga minimale në Shqipëri është 40.000 lekë dhe gati gjysma e të punësuarve në Shqipëri të deklaruar janë me rrogë minimale. Atëherë neve kuptojmë në këtë rast vështirësinë që kanë familje shqiptare, që ta ka përcenjë të pragun e shpenzimeve ushqimore, jetike, bazike, për të shpenzuar për restorante, bare, hotele, ushqime, arsime, për të rritur kostot e investimeve tek arsimi tek fëmijët, për të marrë një shtëpi të re, një makinë të re dhe të gjitha me radhë. Dhe kjo në këtë rast e bën që kjo mirëqenie që neve deklarojmë kaq shumë fort, të mos rritet, pra të ngeli sërish në të njëjtat nivele ose në nivele shumë pak. E kuptojmë. Dhe në këtë rast neve themi si ekonomistë që rritja e ekonomisë së Shqipërisë në masa 3%, 3.5%, 3.8%, 4% nuk sjell mirëqenie, sepse nuk e ndryshon të stat ose këtë cilësi e qytetarëve. Po ndërkohë për të folur me terma konkrete dhe për ta zbritur pak pikërisht tek jeta e gjithsecilit prej nesh. Sa e vështirë është ajo pyetja për ta mbyllur muajin me gjitha këto shpenzime që kemi, me të ardhurat që kemi në raport me njëra tjetrën përballë njëra tjetrës. Patjetër, duke shtuar dhe çfarë tha ekspertja ekonomist, që unë jam dakord më së shumti. Okay. Por pa dashur të justifikoj dhe individin që është vetë dhe përgjësia e vetë individit për të zhvilluar dhe për të sakrifikuar për të hequr dorë mbi diçka për të investuar që diçka tjetër ta çojë në një nivel zhvillimi më të lartë, në një punë më të mirë, me një pagë më të mirë dhe të investojë më së shumti në edukim dhe në vetë zhvillim. Sot ka forma nga më të ndryshme dhe kjo nuk është e justifikueshme që duhet shumë para për të edukuar, për të zhvilluar, për të bërë studime, për të argëtuar. Shumë mirë mund të argëtohesh me një ecje nga parku, shumë mirë mund të argëtohesh me një kafe. Një kafe mund quhet luks. Nuk është e thënë që ti të hash mish çdo ditë, të hash burger çdo ditë. Shumë minimalisht pa, shumë në kërkesat, ëh? Po, sepse jeta, ne duhet të flasim realitetin. Po. Jemi në Shqipëri,
ndodhesh përpara një fakti, je krye familjare, ndodhesh në një fazë jete që nuk mund të ndërrojsh për të qenë në luks. Atëherë çfarë do të thotë kjo? Kjo nuk do të thotë që ty duhet të penalizoj për të mos u zhvilluar, por duhet përkundrazi të vetë edukoj që të sakrifikosh për një periudhë kohore që kjo periudhë të çojë në një zhvillim më të mirë dhe mirëqenie më të lartë. Pra me syrin e një investimi tek vetja, tek një punë më e mirë, qoftë edhe edukimi. Dhe kjo ka rezultuar suksesshme, sipas fakt për veten time. Tënde, po. Pa mendimin qoftë edhe të kredive minimaliste për një periudhë kohore, që jam detyruar dhe të kursej nga paratë që unë kisha ekstra për të bërë për të kujdesur për veten, i kam përdorur në një formë tjetër, i kam çuar diku tjetër për të mëçuar për të qarkulluar paran. Kostoja oportune që quhet që duhet të dish më shumë nga diçka për diçka tjetër. Është më mirë të dish se sa të kesh. Është qartë. Dhe mos harrojmë që ne vim nga një histori ku kemi parë të parët gjyshet tanë që kanë ditë të menaxhojnë atë që kanë. Dhe edukojnë dhe vetë fëmijët që të hanë ushimin që i gatun nana. Po, pra, jo të harxojnë 20.000, 50 para që qarkullojnë pa e ditur se sa harxojnë në harxhime, nuk po them ditore, por në një orë. Megjithatë, do doja që Djamila të na bëjë. Patjetër, të gjykoj harximet e tjera. Patjetër, patjetër, po ti po sel shembullin tënd. Bëjmë një krahasim Djamila të shifrave që na vijnë nga viteve më përpara, nga Instati, pra këto janë shifrat të 2022-shit nëse zgaboj. Janë shifrat të 2022-shit, po duke u referuar gjithmonë Instatit dhe në një periudhë kohore. Në këto 5 vitet e fundit për shembull. Plus un kam bërë një krahasim nga 2017, ku inflacioni nuk ka qenë në këto norma, se natyrisht në këtë prizëm kanë ndikuar dhe inflacioni dhe ka qenë një ndjeshmëri të lartë ndaj së çmimeve të cilat kanë në 2017 në për ushqime dhe pije jo alkolike ne kemi pasur 47.6%, ndërkohë në 2022-shin ne kemi arritur në nivelin e 39.7%, që do të thotë kjo është një rënje ndër vite, po ndër vite, duke pavarësisht se shifrat e Eurostatit flasin për një investim apo për një rritje të tejskashme për sa i përket ushqimeve dhe pijeve jo alkolike, po kur e shohim dhe kur e kalkulojmë në afatin kohor 2017-2022, kjo shihet në tendencë rënje. Pra 49 pik? Ka qenë 49.7%, kemi arrit, jo, më fal, 47.6% në 2017, në aktualisht jemi në 2022-shin 39.7%. Ka rënë diku tek 80. Por megjithatë vazhdojmë të mbajmë, le të themi, nivelin më të lartë në Europë të shpenzimeve në buxhetin familjar për çdo kohë. Patjetër, vazhdojmë dhe kjo rënje. Ajo që doja të thoja, që më thënë në nivelin minimalist, nuk është ashtu siç e the, në të shprehu, se të... O, zota kisha thënë, për e dajnë, o, kisha thënë, se të... Jo, jo, unë të ashtë shumë minimalistë të jetojnë në nivellin minimalistë, por... Ajo është e drejta juaj, por duhet të përdori kohën, situatën e vështirë, për të bërë një njëri më i fortë, dhe për të kapërcyer në nivele shumë më të larta. Unë jam dakord, unë veproj si ty, unë veproj si ty, kështu që dhe mos harroj që edhe ato që kanë shumë para, jetojnë në nivele shumë ok se sa ato minimalistët. Jo të gjithë, po një pjesë. Është qartë. Dhe prandaj dhe përsërit veten zero, po atë si ato që janë në nivele minimalistë. Dhe për të dëgjuar ndoshta edhe zërin e qytetarëve, sepse tani më duke dhënë një mendim edhe ndoshta profesional në lidhje me këtë shifra, do t'ju propozoja të ndjekim një insert i cili na sjell pikërisht mendimin e qytetarëve në lidhje me këtë çështje. Është më e kushtueshme sa në Shqipëri? Për çfarë shpenzoni më shumë? Ke ushqimi. Për çfarë shpenzoni më shumë para? Për ushqim. Sa përqind të buxhetit familjar u azë vetëm ushqimi? 70%. Çfarë është më e kushtueshme? Për ilaç. Për çfarë shpenzoni më shumë para? Për ushqimin, për veshjen? Ushqimi, s'ka. Sa përqind të buxhetit familjar ta merr vetëm ushqimi për afërsisht? Gjane, si llogaritë si më ashtu pa më. Gati se dalim kokëm kokëm më me. S'ngjel gjë. Për çfarë shpenzoni më shumë para në familjen tuaj? Për ushqime. Sa përqind të buxhetit pra të cilës mund? 80%. 80%. Çfarë shpenzon më shumë para në shtëpi? Për ujë, drita. Jo tjetër. Sa përqind të buxhetit të zë? Shumë shtrejt ajo. Me të thënë drejtë, shumë shtrejt. Për çfarë shpenzoni më shumë para në familjen tuaj? Vetëm për ushqime. Për 80% të buxhetit ua merr ushqimin. 70%. Për çfarë shpenzoni më shumë në familjen tuaj? Për ushqime. Përshëndetje, për çfarë shpenzoni më shumë në familjen tuaj? Për ushqime. Ne shpenzojmë shumë pak si me pension. Pak për ushqim, pak për veshmbathje. Për çfarë shpenzoni më shumë në familjen tuaj? Për gjitha. Ishte vit i ri, kuptohet, kena pas shpenzime.
për që shpenzojnë. Po, kuptohet, format e jetesës, ka dhe problemet e tjera që janë akute që duhen në mënyrë kategorike, për luks pak. Djamila të erdi natyrshëm të reagojë ndërsa ndiqni edhe opinionet e qytetarëve. Është qartë se njësoj si gazetarja që ka bërë këto her pas here kam bërë dhe unë në kronikat e mia dhe kur qytetarët thonë që ne shpenzojmë për ushqime, kanë fjalën për fruta, fruta ato më minimaliste, jo fruta që të ketë shumë lëshmëri dhe kryesisht vetëm për zarzavate. Pra fruta perime, fruta perime para shikojnë ato kur i pyet për ushqime, pra ndërkohë, kur unë i kam pyetur personalisht a e përdorni mishin, a e përdorni peshkun minimumi një herë në javë, ata e konsiderojnë produkt luksi. Edhe mishin, produkt luksi sepse nga vjet deri tani ne kemi një rritje të çmimit dhe të mishit. Po. Siç ka pasur edhe rritje të çmimit të bylmetrave. Kjo gjë për ta konsiderohet produkt luksi dhe kur qytetarët thonë që ne shpenzojmë për ushqime shumica më e madhe e kanë për mos të bërë generaliste e gjës, po shumica e kanë për fruta dhe perime, për ushqimet bazike, minimale të jetesës, por ama ata nuk flasin as për mish, nuk flasin as për produktet e mishit. E qartë. Po ndërkohë marrim dhe një koment të fundit nga zonja Nunaj që e kemi në lidhje të drejtë për drejtë Skype, edhe bazuar mbi zërin qytetar që dëgjuat nga intervistat e realizuara nga gazetaria jon, edhe për ta përmbyllur për këtë temë. Nëse ne do flasim rezultatin që ne kemi që 40%, 42% të ardhurat shpenzohen për ushqime, kjo vjen për disa arsye. 31. E para vjen për faktin që ne kemi të ardhurat të ulta. Duke pasur të ardhurat të ulta, atëherë në këtë rast neve e njëjta sasi, për shembull, nëse një familje shpenzon 10.000 lekë të reja në muaj për ushqime dhe të ardhurat janë 20.000 lekë, ato i vjet shpenzojnë rreth 50% të ardhurave. Po. Nëse të ardhurat e tyre do ishin 100.000 lekë, atëherë automatikisht kjo diferencë ose kjo përqindje vjen duke ulur. Pra, arsye e parë janë të ardhurat ulta. Neve kemi 1/4 shqiptarë janë pensionistë dhe mesatarja janë një pensioni 17.000 lekë të reja. Dhe kjo në këtë rast e bën që Shqipëria të jetë në këto nivele, kaq të larta të shpenzimeve mujore për ushqime. E dyta flasim për çmime të larta, të cilat në këtë rast mundsojnë edhe periudha e pandemisë, edhe kriza rusi-ukrainë që solli rritje të mëdha të çmimeve, duke mbajtur të njëjtat të ardhurave, atëherë ul njësia e mallit që blihej. Pra nëse më përpara blinim 5 njësi mall, tani blejmë 4 njësi se të çmimet është më i lartë. E qartë. E treta që është sërish themeltare, është ajo që ne e quajmë ushqime zëvendësuese. Pra rritja e çmimit të mishit të fushë ose mishit të viçit, ka bërë që këta qytetarë mos ta blejnë më aftësisht, por gjejnë një mish alternativ, siç është çmimi më i lirë i mishit të pulës. Dhe kjo e zbe mirëqenie dhe njëkohësisht e tkur atë që ne quajmë konsum ose shpenzime e buxhetit familjar brenda një muaji. Dhe kjo sjell në këtë rast të problematikë dhe këtë vështirësi për familjet qytetare për ta përballuar. Edhe pse për shumë ose kemi paga në nivele shumë të ulta, pensione në nivele shumë të ulta, ndaj nuk mund të kemi një rezultat të ndryshëm, që mund të kemi në të rast më pak shpenzime buxhetore familjare për produkte ushqimore, jo se nuk ka njëri që nuk dëshiron të ketë më të mirën, ke disa shumë lëshmëri frutash, ose të argëtohet, ose të shkojë njëherë në restorante, nuk ka njëri që nuk e dëshiron. Qa? Por kufizimi i ardhurave sjell një posisht edhe kufizimin e shpenzimeve. Zonja Nunaj, po, ne ju falenderojmë që ishit me ne apo keni një koment për zonjën Nunaj? Po, kisha diçka për të shtuar. Jo, kisha edhe diçka tjetër për të shtuar në rrjedh të asaj çfarë zonja Nunaj tha, po, dhe nga të dhënat që un kam nxjerrë nga instati natyrisht është një dhënë interesante që un kam vënë edhe më ka bërë shumë përshtypje. Fakti që familjet me arsim 8 vjeçar kanë pasur një rritje ndaj ushqimeve dhe pijeve jo alkolike, e cila ka shkuar në 14%, ndërkohë me ato familje që kanë një arsim të mesëm kanë një rritje janë 3% në total, ndërkohë ato familje që kanë një krye familjar me arsim të lartë janë 2%. Kjo do të thotë ose në konceptin tim, shpresoj që mos tim gabim dhe zonja Nunaj mua të më korrigjojnë nëse ose të më shtoj diçka, për faktin se janë përqendruar familjet me
kure familjar që kanë një arsim 8 vjeçar, në këndvështrimin tim janë fokusuar tek shpenzimet për ushqime dhe kanë lënë me një anë argëtimin, kulturën e të tjerë e të tjerë. Ndërkohë këto familje që mund të kenë një mirëqenie më të lartë e kanë shkrir shpenzimet e tyre edhe në kulturë, në arsim, në argëtim e të tjerë. Shpresoj të jem në këndvështrimin e duhur. Dhe për ta mbyllur, dhe për ta mbyllur me një mesazh. Po, vetëm një element. Po, zonja Nunaj. Nëse më lejohet. Po, të lutem shkurt, themi në fund. Po, është shumë e rëndësishme të identifikojmë familjet, nëse janë familje që jetojnë në zonat rurale apo në urbane. E drejtë, është e drejtë. Kjo sjell kërkesa të ndryshme shpenzime. Sigurisht. Ose qoftë në qytete të mëdha dhe më në qytete më të vogla. Askush nuk është kundër arkimit, të gjithë duan pamërsisht llojit të arkimit që zgjedhin. Po. Zonja Nunaj, analiza bëhet më thellë. E qartë. E drejtë. Ne ju falenderojmë shumë për gjithë informacionin dhe kontributin që dhatë në këtë argument. Ju përshëndesim. Faleminderit dhe juve. Gjithë mirë. Faleminderit dhe juve zonja Zika. E mbyllim bashkë me një fjali të fundit, me një fjali. Askush nuk vdes nga ushqimi, nëse nuk han një ditë, por ai nga ajo që njeriu vdes është të arrijë atë objektiv që do të arrijë. Pra nuk ka asgjë të keqe nëse sakrifikon një vakt për të bërë më mirë. Qoftë si individ, qoftë si familje apo si shoqëri. Nuk është ushqimi dhe nuk është sporta. Një këshill që kemi dëgjuar nga prindrit. Shumë optimiste këndvështrimi juaj gjithsesi. Shumë faleminderit që ishit me ne sot. Jamila, të falenderoj. Faleminderit. Faleminderit. Kalojmë shumë shkurt në publicitet dhe më pas rikthehemi sepse do të kemi një personazh shumë interesant. Pas pak.